Kështu që Margarita me përmend mas shumë ti. Edhe po mendoj që kjo personi që ndoshta ti je e lidht më shumë në familje. Jam. Jam e lidht edhe me atë, edhe me Vanesën edhe me Hektorin, veç që me Magin na bjen shumë ma shumë me komuniku, me nejt, edhe është Magi është shumë karakter si unë. Që ata tani Jeni lidhë edhe ma shumë. A është Magi ma e vogël, në ti je motra ma e madhe. Magi është e treta. Magi e tre, përshëndesim Magin. Edhe mas jena te Margarita tash, Margarita ta ka shkru një letër. Edhe po du me lexu une për ty në këtë moment. Ajo s'të ka tregu ty që qatë ka shkru, se më tha, bile tha s'pi tregoj Spartës ta, tash ma mirë, tash se ndryshe s'kena qysh me e befasu. Kështu që, po ta lexoj, shpresoj që muj me ta përcjell emocionin e njëjtë që ta ka shkruar ajo. Okej, e para fjalë, motli. Kam ja nis. Qysh muj me përshkru me fjalë dikon që është vendi jam i sigurt? Njëri që më suporton për gjithçka në jetë, edhe motra ma e mirë në botë. Motra që u kon për mu në momentet e mia ma të mira në jetë, e specifikisht ato ma të këqija të jetës tem, në ditët ku s'ka mujt me m'dal kërkush e në ditët ku jom kon komplet e thyme mrena. Po e shkruaj një rast që ka mbet me mu edhe pse ka shumë. Në operimin tem të parë, që e përmend edhe ti, e kon gati me marr komplet përgjegjësinë për mu, instinkti yt i parë u kon që unë kam me të nimu. Për ty ka pas rëndësi veç unë mu kon mirë, kur gjë tjetër. Është diçka që asnjëherë në jetë s'ka me harru, se qysh je në gjendje me bo gjithçka pa mendu kur gjë tjetër veç na me kon mirë. Këshillat e tua vijnë pikërisht në moment që unë kam nevojë për to, edhe nëse nuk të tregoj. Nashta nuk e thom mjaftueshëm, por të dua pafundësisht. Faleminderit për mënyrën se Na, nuk ja thuj njëra tjetër, si që ta pungeshëm. Faleminderit për mënyrën se qysh kujdesesh për mu, mënyrën se qysh mbron ti mu, edhe mënyra se qysh beson në mu kur unë kam dyshime në vetveten. Je femna, gruaja dhe motra që unë gjithmonë kam e marrë shembull, inshallah mrri mu bo sa gjysma jote që atëherë e di që kom fitu në jetë. Të vlerësoj ma shumë se sa që unë e shprehi, jam shumë krenare për motrën që e kam. Nuk je veç motra jam e madhe, je personi që unë e admiroj, personi që i besoj me këtë zemër edhe personi që jam gjithmonë falendëruese që e kom pranë. Vazhdo me zemrën e pastër që e ki, me të mirat që i ki edhe me karakterin e fortë që e ki, edhe që nuk dorëzohesh kurrë. Jam krenare me ty sot e të jetën. Të dua ma shumë se sa që fjalët munden me përshkru Margarita. Se ka të pru, shumë mirë e ka shkru. Jo, ma pak e pas ka të pru. Oh. A the, s'mune me të emocionu. Po dhe në fill dhe ama ile. Po shumë.